Qysh ka mundësi, të nderuar, qysh ka mundësi, apo? Ty të ka jap më të mirën, apo? Të ka jap më të mirën. Ty të ka jap Allahu xhelle ve ala më të dashtin, apo? Edhe ti s'bohesh rahat, e atij ja ke jap çka jep edhe atyne që ecin edhe ndryshe, jo veç ndikon, apo? Edhe ama që ajo është më e mira, edhe ajo është kënaqësia, qetësia, a është e mundshme? Por nëse ka dikun diçka që e qetëson këtë shpirt, e bën rahat këtë njeri, edhe i sjell lumturinë n'dunja, është veç besimi në Allahun tebareke ve teala. Nëse nuk e gjen besim, kurkun mi ftyrë toke, mi toke nër tokë s'ka me e gjetë ato. Apo pajtoni apo thoni, hoxhë s'isha gutën apo. A, qysh, qysh po ja bojmë këtë punë? Jo, Allah, me bindje, me vule. Ndoshta na s'jem këtë punë, Allah na udhëzoftë, na mundësoftë m'u knaq, ama unë po flas për rregulla, unë s'jam tu kallzu përvoja personale, a, se unë jam larg pi kësaj. Allah na, na mundësoftë m'u knaq, ama unë po e kallzoj rregulla.